Mirë se vini në orën e radios Leximi. Unë jam Gzim Selaci. Në Leximi flasim me autor, përkthyes, studiues e lexues për libra të botuar në gjuhën shqipe nga shkencat shoqërore e humane. Për njeriu në lashtë janë dy mënyra të qenit në botë, e shejta dhe profanja. E shejta shpërfaq vetveten si diçka krejt e ndryshme nga profanja. Ajo ka të bëjë me kategori transcendente si zoti, format, idejt e të ngjashme që ekzistojnë përtej kohës dhe hapësirës. E shejta është bota e së përhershmes, e së pandryshueshmes, e së pakufizuarës dhe e së pavdekshmes, burim i krijimit dhe jetës. Profanja është gjithë çka nuk është e shejt, do me thënë ajo e mërton e ekzistencën në kohë e hapsirë dhe krijesat në të që kanë fund e fillim. Për njeriu në vedisuar për të shejtën, e shejta e shpërfaq vetveten në natyrë, në hapsirë e kohë dhe kjo quhet hierofani. Kësisoj bota është e shenjtruar, njeriu fetar gjithnjë e vesh natyrën me një vlerë fetare. Për njeriu në lashtë fetar, e shejta është e vërteta ose realiteti dhe jo shpërfaqja saj në botë, si që është për njeriu modern. Ideja së shejtës përfshin tërë përvojën e njeriu të lashtë, hapsira, koha, natyra, madje ekzistenca e jeta njerëzore shenjtrohet. Kësisoj, kemi vendet shejta, ditë e orë të shejta, objekte të shejta në natyrë, njerëz të shejt, praktika të shejta. Njeriu fetar e ndërton të jetën e tij, institucionet shoqërore, arkitekturën, idetë e konceptet, si pas modelit të arketipeve të shejta. Miti dhe ritualet që janë të lidhura me mitin, si imitime të ngjarjeve hyjnore, i mundsoj njeriu të fetar të shenjtroj botën dhe ai vetë të qëndroj në të shenjtën. Rituali fetar e sjell të shenjtën në përjetimin e drejt për drejt të njeriu të fetar. Me anë të mitit, njeriu merë pjesë në realitetin më të lartë dhe të amshueshëm të perëndive. Kjo është një përmbledhje, më duhet ta pranoj mjaft e mangët e librit e shejta dhe profanja, Natyra fes, të historianit dhe filozofit të fes Mirçe Eliade. Libri është botuar në Shqip në Tiranë në vitin 2019 me përkthim të Azem Qazimit dhe Denata Qazimit. Për të biseduar rreth këtij libri, na bashkohet Ervina Halili, shkrimtare dhe kandidate për doktorat në Universitetin e Humboldtit, ku studion për letërsi. Së voni, ajo ka botuar librin me poezi Nuk janë sytë e mi. Mirë se vjen, Ervina. Mirë se gjej, Gzim. Çfarë është feja si pas Eliades? Është pyetje shumë e komplikume për me shpjegu fen si pas Eliades, sepse Eliade ka disa libra mbi çka është feja ndoshta, edhepse në mënyrë të tërthort e shpjegon si çka është feja. Por nëse nisimi nga ky libër që do ta trajtojmë, atëherë feja për Eliaden është një dije universale, nisur, sepse ka një pik nisje diku si studim, jo si fakt, nga njeriu prehistorik, do me thonë nga një kohë prehistorike, dhe trashëguar deri në ditët e sotme përmes ritualeve dhe festave, kremteve të ndryshme, të cilat ky i trajton të kulturat e ndryshme dhe të gjitha këto kultura kanë emër të veçantë. Për shembull, në islam është dhikri ose zikri, cila është, nëse e përkthejmë literalisht, i bjen përsëritje, përkujtim i emrave, i fenomeneve, ndërsa për shembull te hinduizmi kemi meditimin përmes mantrave ose jogën, te taoizmi tai chi shuan dhe kështu te krishterizmi kemi kremte të ndryshme dhe përmes përsëritjes, do me thonë, njëriju e ka trashëgu atë që Eliade e quen fe, për ndryshe a e quen edhe një besim mitik, prapa të cilës ekziston një inteligencë ose një dije universale e cila është arketipore. Nuk është se ka një rrjedhoj historike ku mund t'i shkojmë mbrapa,
dhe kështu, aje trajton fenë për mes kontekstit, nga konteksti i fenomenologjisë dhe i antropologjisë, dhe i mbështet këto dyja, i përplas të dyja shumë mirë, për mes fenomenologjisë aje trajton filozofin religionit, ndërsa për mes antropologjisë aje gjenë, ai gjen prova në një farë forme, është më empirik, gjen prova të kulturat të ndryshme të cilët e mbështesin këtë që ai po e quan, do të thonë, përsëritje. Nëse duam me zbërthy edhe kuptimin e titullit të librit, e shenjta dhe profania, çka është njëra, çka është tjetra, edhe cili është dallimi edhe pse është i rëndësishëm dallimi në mes të shenjtës dhe profanes? Të gjitha librat e Eliades paka shumë e trajtojnë të shenjtën edhe profanën nga perspektiva të ndryshme, për shkak se e trajtojnë njeriu arkaik. Njeriu arkaik në këtë brenda kontekstit të Eliades, do më thonë, është njeriu prehistorik i cili është ende i pandikuar nga institucionalizmi, nga konvencionalizmi dhe nga konstruktet sociale. Do me thonë, kemi të bëjmë me një njëri, mos themi primitiv, njëri arkaik, i cili e ka transmitu në formë iracionale besimin e ti. Tash, për me e analizu të shenjtën edhe profanën të Eliade, a i shkon mbrapa njeriu të arkaik, do me thonë, a i kthehet të mencia arkaike, që a i shpesh e quam primordiale, për me e tregu se qka është e shenjtja dhe profanja qoftë edhe në ditët e sotme. Por, e shenjtja dhe profanja dalon në ditët e sotme nga e shenjtja dhe profanja e njeriu të arkaik, sepse njeriu arkaik e kishte shenjtën dhe profanën pjesë të besimit të ti. Në një farë forme edhe profanja ishte e shenjt, po ishte e kundërta e të mirës, të më thënë. Njeriu arkaik, që nuk e dim se saksisht, së të qenë se po flasim për arketipin, nuk mund të dim saksisht një fill si që kërkon shkenca empirike, njeriu arkaik besonte që krijimi, kur është krijuar bota, do më dhënë kur është kriju gjithçka dhe njeriu, është kriju nga dy forca, nga dy principe bazë, dhe këto forca janë kozmosi edhe kaosi. Bashkimin mes kozmosit edhe kaosit e ka ndërtu harmonin, dhe harmonia reflekton parajsën. Do më thënë që edhe në fet e tjera, për shembull nëse shkojmë mbrapa te hinduizmi, e cila konsiderohet si ndoshta feja ma e strukturume, ma e hershme e strukturume, në këtë rast ose kultura ma e hershme e strukturume në raport me fen, dhe Bhagavad Gita, atëhere e erta ose e padukshmja e krijimit është kaosi, dhe struktura e krijimit, do më thëmë, përplasja me kaosin edhe kozmosin, ka ndërtu strukturën e krijimit. Dhe në këtë rast, e shenjta, duke qenë se njeriu arkaik e projekton, e mendon të që ajo është në tokë si projekcion, emanacion i një dimenzioni më të lartë, atëherë e shenjta nënkupton kur ai dimenzion i lartë është përkthy në tokë në formë perfekte. Dhe kështu që duke qenë se toka kishte në fazët e para ishte ende e pastër në egërsi, çdo gjë që ishte e egër ishte profane, ishte jo realitet, sepse nuk përbënte përkthimin, emanacionin, manifestimin e dimensionit më të lartë të krijimit, do më thënë. Në një farë forme, nëse e përkthejmë në kontekst biblik, nuk përbënte manifestimin e parajsës. Dhe kështu që njeriu mendonte që ai mund të krijonte një hapësirë e cila mund t'i gjonte parajsës, dhe këtë hapësirë ai e shenjtronte. A e shëntron të bashkë kohën edhe hapsiren. Dhe kjo shëntrim, njeriu brenda asoj hapsire të shenjt, ishte një vetëm natë hapsir, a ishte i vërtet, do më thënë. Sepse a ishte pjesë e shëntrimit. Jashtë asoj hapsire, çdo gjë, do më thënë, ishte profane dhe ishte jo reale. Profania ishte në këtë rast jo reale. E pastaj nëse dëshirojmë të trajtojmë të shenjtën dhe profane në kontekstin e sotëm, është një diçka krejt tjetër. Në rast në kontekst shkencor. Eliade flet edhe për mitin, për
rëndësinë e mitit edhe simbolizmit edhe ritualit fetar në jetë. Edhe se ritualit fetar nuk mund të kuptohet pa mitin. Miti është, si me thonë, i praneshëm, i qënësishëm në ritualet fetare. Çka do të thotë kjo? A mund është me shtjellu rëndësin e mitit për fen, për ritualin fetar, por jo vetëm, por edhe për jetën dhe kulturën në përgjithësi? Po tash, miti për Iliadën, pra po e theksoj, sepse miti është analizuar nga perspektiva të ndryshme shkencërisht. Po, të qenë se Iliade ishte historian i religionit dhe e analizon të religionin jo nga konteksti historik, po nga irracionaliteti i trashëgimisë këtyre miteve edhe këtyre ritualeve e tjerë, atëherë thash më herët që ai shkonte tek njeriu arkaik, do më thonë, dhe studionte arketipet e ndryshme. Tash në këtë rast, ai studion për shembull ritualet e popujve të ndryshëm. Hinduizmit, islamit, budizmit, taoizmit, popujt të ndryshëm të cilat jetojnë në fise, krejt, që cilat nuk kanë arritë me institucionalizu besimin e tyre e tjerë. Dhe ai mendonë, me gjithmonë duke bashkëvepru edhe me shkollën tradicionaliste të filozofisë tradicionaliste, René Guénon, Rudolf Otto e të tjerë, ai besonte që ekziston një dije universale, pa marë parasysh konstrukteve që ma vonë feja ka bo brenda kulturave të ndryshme, ekzistonte një dije universale të cilën njeriu e kishte trashëguar, por duke qenë se njeriu i takon edhe një rrafshi kulturor edhe një rrafshi historik, me kalimin e kohës, ai kishte harru këto narrativat se qysh ka fillu për shembull një ritual i caktuar. Ta zonë se qysh ka fillu rituali jogës. Thjesht, por në formi racionale, ai prapë se prapë praktikon atë. Dhe duke qenë se Iliade e ndon inteligencën cerebrale nga inteligenca emocionale dhe nga inteligenca fizike, atëherë ai besonte që njeriu ndoshta mund ta ketë harru në kontekst kulturor, mund ta ketë harru në kontekst logjik, në kontekst të arsyes, por ai nuk e ka harru në kontekstin e inteligencës trupore edhe inteligencës emocionale. Dhe në mënyrë irracionale, përmes mitit, ai e rikthen, përmes mitit dhe ritualit, dhe më thonë, ai rikthehet te besimi arkaik, me çrast për Iliaden, çdo besim, pa marë parasysh se çfarë forme ka marë brenda fesë të caktuar, është i njëjtë, do më thonë është ringjallja e besimit arkaik, e besimit mitik. Ervino, hapsira e shejt, çka është hapsira e shejt, çka është koha e shejt? Mun pëlqen gjithmonë me lidhe Iliaden me Newtonin, kur Newtoni flet për kohën edhe hapsirën. Newtoni, për dallim prej Einsteinit, do më thonë të principet matematikore, e ndonë kohën në kohën relative dhe në kohën absolute. Gjo që nuk është se, për shembull, e banë Einsteini ose shkencëtarët e tjerë. Newtoni thotë që koha relative është koha në hapsir, edhe që pa tjetër kalon në për rjedhën gjarjesh, do më thonë është paka shumë ko historike, ndërsa koha absolute është ko jo rrethore, po është ko e pa fundme, e cila nuk ka një fillim, nuk ka një mbarim, dhe njeriu po ashtu paralelisht jeton në këtë ko absolute, por si qenje njerëzore, pa tjetër se i takon një konstrukti historik, një konstrukti social, kulturor, etjere, etjere. Njëjt vepron edhe Iliade kur flet për hapsiren e shend. Duke qenë se njeriu si pas Iliades, Iliade gjithmonë niset nga ritualet, nga kulturat e lashta, nga miti vet, njeriu paralelisht thot Iliade që e memorizon edhe kohën absolute, edhe kohën relative, po ashtu, brenda kohës absolute, është edhe një hapsir që ndoshta mund të quajmë absolute, por nëse quajmë absolute, atër nuk do tjetë më hapsir. Kështu që, duke qenë se njeriu arkaik besonte që toka është manifestim të shenjtës parajsës,
atëherë, paka shumë e ngjashme me teorinë e formave të Platonit. Domethënë, nëse toka është manifestim i të shenjtës edhe i parajsës, atëherë patjetër se i ka hapësirat e shenjta, por se njeriu duhet të kërkoj për ato hapësirat e shenjta. Dhe ato hapësirat e shenjta gjithmonë lidheshin me atë që ata e quanin axis mundi, domethënë aksisi i botës, mesi i botës. Dhe këtë ata e vendosnin përmes yjeve. Për shembull, nëse ylli polar gjendej diku në mes të hapësirës ku ata ishin, atëherë ata e përcaktonin edhe shkollën se si janë në raport me yllin polar. Dhe ndërtonin një aksis mundi. Aksis mundi natyral, i natyrshëm, organik, ishte mali. Mali ishte një aksis mundi, i cili lidhte qiellin, tokën dhe nëndheun. Qielli ishte e shenjta bazë, toka ishte një tabula rasa në një farforme që kërkonte të shenjzohej, dhe nën toka ishte kaosi, do më thonë e të mërshmja në një farforme. Por, edhe në vendet të caktuara, ku për shembull ata ku atyre ja përcaktonin yjet, ata ndërtonin për shembull tempuj si aksis mundi. Ata ndërtonin tempujt në formë për shembull katërkëndore se si besonin që ekziston universi ose toka, edhe ato katërkëndet përfaqësonin stinët, dhe pse përfaqësonin stinët, sepse përfundimi i një stine e lindte tokën nga fillimi. Do më thënë që kur përfundon të cikli i rotulimit të tokës, që për ata ishte bota, atëhere ata besonin që toka rilinte nga fillimi dhe nuk ekziston të njeriu prehistorik dhe pastaj të njeriu arkaik, nuk ekziston të për shembull një kohë historike. Koha gjithmonë kthehej prej fillimit dhe zoher që kthehej koha prej fillimit, ajo shenjtërohej. Në një farforme ajo pastrohej, ajo linte e re, ajo linte e mirë. Këtë për shembull mund ta shohim nga vitet e viti i ri që ekziston në popujt të ndryshëm. Për shembull e kemi Nevruzin në te kultura iraniane, e kemi ndryshe te kultura perëndimore, por me rëndësi është që çdo vit i ri nënkuptonte rilindjen e tokës, rilindjen e botës nga fillimi. Dhe prandaj kjo ishte një farë përsëritje e përhershme e së njëjtës. E njëjti kthim dhe kështu shëntrohi hapësira në një farforme, por në këtë formë shëntrohi edhe koha e cila në tokë ishte kohë relative, ata dëshironin që ta përkthenin në një kohë absolute, duke u ndalur te koha e tashme e përhershme. Për shembull e kemi te budizmi, meditimet budiste, është ndalimi i kohës, është koha e tashme e përhershme. Dhe për shembull edhe te përsëritja ritualeve në Islam, për shembull e kemi namazin, e cila e përkthen kohën e tashme të përhershme. Po ashtu edhe yoga përkthen kohën e tashme të përhershme. Ritualet të ndryshme taoiste përkthejnë kohën e tashme të përhershme. Sepse në një kohë shumë më të hershme, këtu kam edhe një libër që ndoshta kisha dashur me referu për ata që dëshirojnë më shumë me lexu mbi kohën e përhershme, është Marius Coppola, Prehistori von Zeit, i cili trajton se si e percepton të kohën njeriu prehistorik. A ishte ajo një kohë e tashme, e përhershme siç mund të jetë kafshët sot për shembull, kafsha jeton në një kohë të përhershme të tashme, apo ishte një kohë perceptive në kontekst historik, do më thonë, kishte evente, kishte ngjarje. Eliade ka pas ndikim të autorët të librat më të popularizuara që trajtojnë fenë dhe mitin, për shembull, siç është Karen Armstrong, Joseph Campbell për mitin e kështu me radh, po ky vet është indikuar ose ka nisur edhe këtë librin e tij E shajta dhe profania, duke ju referu Rudolf Otos. Çka gjen intriguese Eliadet e Otto? Rudolf Otto ndoshta ishte ndër filozofët e parë i cili e trajtonte religionin jo në kontekst institucional as në kontekst psikologjik, po e trajtonte në kontekst filozofik nga perspektiva e jo zotit të filozofisë,
Do më thonë, por nga një zot të cilin Rudolf Otto e quan zoti i gjallë, zotin si mit të manifestuar në tokë, i cili ishte po aq i tmerrshëm, sa ishte edhe i bukur, do më thonë sa ishte edhe i mirë, i cili përkthente, ose ishte një emanacion perfekt i të tmerrshmës, të kaosit, të shkatrimit dhe të kozmosit ose të krijimit, sepse për shembull shumë kultura ende e kanë të gjallë këtë dualizmin mes të krijimit edhe shkatrimit, sepse për të krijuar një gjë, domethënë në shumë kultura të ndryshme si te shaivizmi për shembull, hinduizmi, atëherë për të kriju diçka duhet të shkatrohet diçka dhe të krijohet nga e para, domethënë. Dhe Rudolf Otto e kishte një libër shumë të rëndësishëm, Das Heilige, e shenjta, ku e trajton të këtë mitin e krijimit nga perspektiva e Zotit që ajo i quante Zoti i gjallë. Dhe këtu, Eliade merr këtë Zotin e gjallë edhe nuk e trajton religionin si fiksion ose si çështje spekulative ose sugestionuese, por e trajton nga Zoti i gjallë në tokë, domethënë, sepse edhe ajo që popujt të ndryshëm kanë trashëgu, ky e trajton si një gjë më të vërtetë, domethënë mitin vetë trajton si një dije universale e cila është trashëgu, ndoshta në ditët e sotme shoqëria moderne ka harruar fillin e saj, po më rëndësi është që ajo është trashëgu. Dhe kështu ajo që merr nga Otto ndoshta është kjo trajtimi i kaosit edhe kozmosit. Harova me cikur kur më pyete më herët edhe për shenjtën edhe profanën që për pop për kulturat arkaike, për njeriu prehistorik, domethënë çdo gjë e cila ekzistonte jashtë të shenjtës, që ata e kishin shenjtëruar në një farë forme, ku kishin vënë një gur ose një vend banim ose një qytet, sepse për shembull kur e shohin mitin se si është ndërtuar Jeruzalemi për shembull ose Palestina, e kanë të njëjtën strukturë, domethënë ata besonin që po shenjtronin fillimisht një vend, pastaj po shëndronin një vend banim, një fshat, pastaj po e shëndronin një qytet, e kështu një shtet e tjerë e tjerë. Dhe çdo gjë që ekzistonte jashtë shëndërimit, i ngjante vdekjes, do me thonë ishte vdekja. Çdo gjë që ishte e shëndrume, ishte krijimi, ishte jeta, dhe ajo që mbeste e pa shëndrume, ishte profanja e cila i ngjante vdekjes. Kur Eliade trajton vdekjen e njeriut arkaik, a i flet për vdekjen si një botë kalimtare, dhe bota kalimtare në kontekst mitik nuk ekziston, do me thonë është hiq, është zbrastia, është hiqi, dhe për ta shëndru këtë hiq në krijim, në diçka, njeriu arkaik do me thonë e shëntron të hapsiren, e shëntron të përmes, duke e shëndzu, dhe kështu, si pas Eliades, do me thonë, u bën qytetet, vendet e ndryshme, shtetet e tjere tjere, sepse njeriu ishte në hunting, ishte në gjueti për ta shenjtëru hapsiren që të mos mbeste e vdeku. Në një farë forme, nëse i referohemi për shamu epit, Gilgameshit, mitologjis, atëre ne e shofim që njeriu arkaik, duke qenë se në një kohë prehistorike jetonte në një tashme të vazhdueshme, ai besonte në përjetësinë. Domethënë, dhe çdo gjë e cila nuk e çdo gjë që ishte profane ishte gjë e kalueshme, ishte gjë e vdekshme që vjen këtu dhe kalon thjesht. Eliade bën një vërejtje, thotë që njerëzit perëndimor modern nuk e kuptojnë ose ndjen një farë parahatie para manifestimeve të së shenjtës në objekte të natyrës, në gurë, në pemë, madje edhe në një njeri, e kështu më radhë. Dhe thotë që në të vërtetë ata nuk e kuptojnë që nuk është vetë guri në vete, ose pema, ose njeriu i shenjtë, por ato janë hierofani, do më thënë shpërfaqe të së shenjtës në natyrë, në ato objekte. Edhe diku, ndoshta nga fundi i librit, ka një vërejtje që ndoshta mund të tingloj pak si dhimbje që autori e ndjen për njeriu një ofetar, ku thotë që për njeriu një ofetar përvojat e ti ose të saj njerëzore janë të shenjtëru.
Madje thot edhe aktet fiziologjike të ngrënit të tjerë janë të shëntru ose me fjalë të tjera janë privu nga domethënia e tyre shpirtërore. A duket se Eliade ka një dhimbje për atë që ka hup njeriu modern ose një nostalgji për një kohë arkaike për njeriun që shoqërojmë na primitiv? Është edhe kjo është shumë komplekse me u studiu, sepse për shembull ajo se çka quan Eliade fe bjen pak në kundërshtim me atë se çka ne sot quajmë fe, sepse Eliade gjithmonë është përkthys shumë i mirë i mendjes arkaike, domethënë ai nuk flet, nuk e kontekstualizon nocionin fe. Nëse e kontekstualizojmë tash na vet nocionin fe, na shohim që edhe vet fetë kanë shëntru fein, e kanë shëntru, domethënë fein, i kanë humb shëntërimin sepse e kanë kthyr në rrafsh material, politik, konstrukte kulturore dhe sociale. Dhe për Eliaden, nëse analizojmë në një kontekst më të gjerë, atëherë i bjen që vet feja në ditët e sotme, vet religjioni është profan. Sepse jo që vetëm në formë të pavedishme, domethënë në formë institucionale zbaton praktika të caktume, por aty në praktikave jo vu edhe narrativa. Njëri jo arkaik nuk kupton të narrativa, njëri jo arkaik i kishte narrativa të kodume në legenda, në imaginatën e tyne mbi eksistencen e tjere tjere. Por se ata e kishin shumë të ndarë arsyetimin ose cerebrin në këtë rast nga intelekti si me thonë universal që ata e quen, do me thonë ata i kishin këto gjëra të ndara bile, edhe kjo ana e që ju e përmendet ma herën, do me thonë nevojat fiziologike, nevojat seksuale, gjithë gjë ishte e shenjt, do me thonë që martesën ne kur e trajtojmë jashtë këtij konteksti e trajtojmë nga mesjeta, e trajtojmë nga etjer, por edhe martesa ishte një akt i shenjtë. Domethënë sepse ishte përkthim i dy principeve bazë, principit mashkull dhe principit femror. Domethënë kur flas për këto dy principet bazë, atëherë flas për dy forcat bazë të krijimit, që ata i ndjenin si dy forcat bazë të krijimit. Dhe kështu, në një kohë më të lashtë, por edhe në ditët e sotme në ndërdijen njerëzore, sipas Eliades, në irracionalitetin njerëzor, sepse për Eliade nuk ekziston njeriu jo fetar, për derisa ne kemi aftësi të trashëgojmë, qoftë përmes kulturës, qoftë përmes gjeneve tona, qoftë përmes gjithçkaje, ne kemi aftësinë e trashëgimisë, domethënë. Dhe kjo aftësi e trashëgimisë nuk duhet pa vetëm nga rrafshi social edhe nga rrafshi kulturor, por edhe nga rrafshi organik, edhe nga rrafshi iracional, psikologjik e tjerë e tjerë, atëherë nuk ekziston njeriu jo fetar. Ndërsa, njeriu i sotëm, njeriu, siç ai, nëse ai flet për shkakun për njeriu perëndimor, sepse unë mendoj që edhe njeriu i lindjes, do më thonë, ka vepru në formë të njëjtë, qoftë edhe përmes fes, ai e ka shëntëru këtë besimin mitik, sepse e ka institucionalizu edhe në një farë formë ka kriju narrativa të reja për këto praktika që njeriu i lashtë i praktikonte. Ne kemi këto praktika edhe në fetë e religionit e sotme, në religionin në ditët e sotme. Do me thënë që se cila fej ka praktikat e veta, ato praktika pa tjetër që janë përkthime të njëriut arkaik, pa tjetër se janë, por që kur ne mund t'i bëjmë ato praktika, ose kur ne i ushtrojmë ato praktika, ne kemi për bazë, do me thënë, narrativat e tashme të religionit. Dhe nuk jemi të lirë në organikën tonë, në besimin mitek. Faleminderit për bisedën, Ervina. Faleminderit shumë. Ky podcast realizohet në bashkëpunim me Zbunker. Këtë podcast mund ta dëgjoni në zbunker.net dhe në YouTube, si dhe mund ta ndiqni në iTunes dhe Spotify. Për sugjerime dhe vërejtje, na shkruani në lexime@zbunker.net. Mirëmbëjtje.